Dita e Verës është një festë me origjinë të lashtë. Festimet kryen në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merret në këtë datë. Shenja dalluese e këtij festimi është zgatimi i ballëkumeve, ndërsa në disa vende të tjera ditën e Verës ndizeshin zjarre purifikues për t'i dhënë forcë diellit në obor e në kopshte. Sipas bestytnive, ne nuk duhet të sforcohemi këtë ditë apo të bëjmë ndonjë gjë që të ndihemi të lodhur. Ndonse kjo ditë vazhdon të ruhet dhe festohet fort në qytetin e lashtë të Elbasanit. Ajo është festë e të gjithë shqiptarëve. Më 13 mars njerëzit marrin një tuftë të vogël bari të njohur bashkë me rënjet dhe dheun që ta kenë në mëngjesin e datës 14 mars në shtëpi. Ky zakon i lashtë ruhet dhe festohet jo vetëm në Elbasan por dhe në vendet e tjera. Dita e Verës ishte dita e fillimit të vitit sipas kalendarit shumë të lashtë të shqiptarëve, pra një ditë që kremtohej shumë shekuj para se të lindte Krishterimi. Verorja është një simbolik e ditës së Verës dhe jemi fiks këtu të pozicionuar në qendër tek pjesa e kalas në Elbasan dhe do të jemi Emilianin, i cili prej disa ditësh është impenjuar për shitjen e veroreve. Emilian, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se gjej. Mirë se na erdhe. Okej, afrohemi pak këtu për t'i parë këto verore, të cilat janë realisht shumë të bukura. Edhe prej sa ditësh keni filluar me pjesën e përgatitjes? Rreth kam ja 3-4 ditë që kam filluar me këto përgatitjet. Edhe fillova dola, se ato do ban, kanë shumë angarie për të bë, edhe dalim këtu që janë të punuara në mënyrë tradicionale, pra me dorë? Me dorë është për gjithë që është me dorë edhe presim këtë ditë. Ruhet si traditë apo jo? Vazhdon ruhet si një traditë e pasur? Te ka traditë e ditë, e presim të ditë. Vjen kjo data 14-20 presim, është tradicionale. Tradicionale Elbasanit patjetër. Shikoj që ka simbolika, është kjo me pjesën e buburecit, me sy, shikojmë këtë pjesët e tjera cilat janë me shkronja. Lutra. Po të rinjt e vendosin veroren, e kuptojnë që është një traditë e cila vazhdon, duhet të vazhdoj të ruhet. Dhe se ka disa që i marrin pëlqejnë, çuna goca, nuk e kam problem. Disa i pëlqejnë, disa nuk i pëlqejnë. Ti vetë ke vendosur veroren? Akoma. Se ke vendosur? Ja, akoma. Unë dua ta vendos një sot, do ta blej një verore sot edhe patjetër që të vish në Elbasan edhe është e pamundur të mos të vendosësh veroren. Unë do zgjedh këtë me shkronjë këtu. Unë quhem Angjeli dhe dua këtë një verore me që të filloj me shkronjën A. Realisht shumë të bukura. E gjete? Ja, ku është aja. Shumë të bukura janë realisht. Të falenderoj shumë. Sa e bukura? Falenderoj. Faleminderit. Të uroj punë të mbarë dhe shit sa më shumë verore. Faleminderit Emilian. Ja dhe veroren e vendos të miq, ndërkohë që tani do shkojmë të pyesim qytetarët për këtë festë për të marrë akoma dhe më shumë informacione. Shkojmë bashkë. Si po e prisni ditën e Verës? Po si çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë. Është një festë e gëzuar, i takon të Elbasanit. Për mua është bërë një gabim që u shpërnda në tërë Republikën, në kuptimin që ne jemi një vend me zona të ndryshme, kemi një kolorit të ndryshëm, kemi tradita të ndryshme brenda një territori dhe kjo na bën shumë interesant edhe për të huajtur. Por festa e ditës Verës ishte festë e qytetit të Elbasanit dhe e rrethinave të Elbasanit, e cila ka dhe një histori, ka dhe vende ku është bërë si festë dhe në këtë kuptim sot pastaj sigur ka rrëshqitur pak, duhet me thënë me fjalë të buta, sepse nga ajo ballakumja që kishe kuriozitet ta provoje, ta shijoje, dhe tash ka ndalë në rrugë, dalin shesin korabie, domethënë. Dhe kjo është shanë e mirë. Shanë e mirë, kjo është deformimi i festës në këtë aspekt. Dikur zhvillohej tek Rapi Mancit, në periferitë e Elbasanit, tek Krojikalit, tek Ulliri Qepit lart, pra çishte zona ullishtave, është festë e natyrës, dhe fëmijët grumbullonin me nekshe, karakapte,
domethënë lule të natyrës, edhe pse gërriteshin pak në përgjema. Në këtë kuptim, kjo është festë e natyrës. Zonja Ballakume ti ke bërë? Po, Tani, mundohen shumë që dhe zonat e tjera të bëjnë ballakume, po nuk del, ka diçka, cila mendon se sekreti, cili është sekreti? Sekreti është gatimi, është pjesa më e bukur, më e parë. Po gatojnë, gjithë e gatuajnë, po si ta gatuajnë? Si Elbasani nuk I bën as kërkën. Elbasani ka qenë me kohë dhe do jetë, do mbetet. I ke bërë ballakume, ti e përgatitur? Shumë dashuri dhe ka qenë festa jonë, traditë e Elbasanit brez mas brezi, e në ballakume që I bën Elbasani feston se feston asnjë qytet tjetër. Vitin tjetër inshallah më mirë. Zoti na ndihmoft gjithëve. Jeni përgati për ditën e verës, zot? Po, Si e festoni ju këtu? Më trego pak. po, festojmë shumë, do me për të gatuar, për ato bëjmë ballakumet, revani, gjejmë vezë, pasaj nga këto tjera, arra, lajthira, tjera. Edhe shtojmë një drek, do me thënë me një pull rik ose gjel, fusha atje të tjetë. Dua të më tregosh, pse jeni krenare që jeni Elbasanli? Shumë tradita të bukura, si dita e verës, si panajiret, si gjithë shka. Sot është panajiri I gjithë zonave, do jemi që këtë të shëfin dhe të keve panajiri. Çfarë keni bërë për ditën e verës, para përgatitjet, më trego pak? Po, pa tjetër, kemi bërë ballakumet. Figu, arra, të gjitha amëlsirat janë për ditën e verës. Kemi bërë të gjitha gati. Dhe tani kemi mbërritur miq në një punishte të ballakumes, në një punishte shumë të vjetër këtu në qytetin e Elbasanit, prej 30 vitesh vazhdojnë të ruajnë këtë traditë dhe sa herë që është dita e verës, këtu përgatiten mbi 100 ballakume në ditë. Një sasi e konsiderueshme, unë do të jem me zonjën Dallë Ndyshe, e cila është dhe pronarja e kësaj punishtaje. Prej 30 vitesh zonja Dallë Ndyshe, ju jeni këtu dhe çdo herë që vjen dita e verës, përgatisni me kaq shumë dashuri ballakumen. Çfarë është ballakumja për ju? Si do e përcaktoje? Ballakumja për ne vjen plotëson ditën e verës që vjen lulja. Dhe ballakumja është e para që përdoret në Elbasan. Kjo është tradicionale e Elbasanit. Bëhet me gjalp, me vezë fshati, me sheqer edhe mill misri. Dhe kjo është origjinalja kësaj. Zonja Dallë Ndyshe, ballakume tashmë bëhet edhe në qytetet e tjera, në zonat e tjera të Republikës së Shqipërisë, por siç bëhet këtu, nuk bëhet. Do me thëmë këtu shijon ndryshe. Cili është sekreti? Sekretja është që janë gjalp, fshati, vezë fshati edhe milli. Sheqeri nuk duhet të jetë I bluar, duhet të jetë kokër, që të punohet, që të bëhet tamam ajo që duhet. Ti ke provu ballakumeve në tjera dhe do ta shohësh këtë dhe atë. Ka një ndryshim të dukshëm, që është shumë evident. Më fol pak për të pjesën e para përgatitjes. Për sa ditësh filloni me para përgatitje që t'jeni gati për ditën e verës? Unë përgatitem para 1 javë ose 2 javësh, e kupton, me anë të kërkesave. Kurse tani kam kërkesa për në Tiranë. Për ne po vazhdoj, kam 2 ditë këto, që jam për 2 ditë, nga mjezi deri në darkë. Kështu që është tradicionale pra thash, edhe është e kërkueshme nga tregu. Nga ballakumja ime, nga tjerat nuk di gjë. Më fol pak për të pjesën e turistëve të cilët vinë edhe e provojnë ballakumen, edhe jam I sigurt më pas që japin ato mbresat. Turistat tuk e unë vinë hajnë bugace, kanë ardhur nga Amerika, nga Anglia, nga Gjermania, nga Spanja, nga gjithë bota. Edhe janë të kënaqur. Dash nga bugaçja, Për ballakumen, çfarë thonë si shija? Ballakumen mbaj gjithë vitin. Gjithë vitin nuk e le dyqanin pa ballakume. Për gjitha anvisat, të cilat janë duke na ndjekur në këto momente nëpërmjet ekranit të radio televizionit shqiptar dhe që duan ta përgatisin ballakumen, cili do të ishte ai sekreti që do doje t'ju komunikoje? Që ta kenë me kujdes të rregull edhe të dalë më pas ballakumja ashtu. E shishme. Elbasanlie. Po. Ballakumja do gjalpin mos e tresi shumë, ta lej pak ma të ftohtë, ti fusi sheqerin dhe ti rrafi bashkë, këto derisa të bëhet masë e bardhë. Pastaj vezët 1 nga 1, 8 kokra ose 7 kokra, si mas vezë, ot më dhoja, ot vogla.
pastaj milli, dhe hidhet i dorë mill gruni, dhe hidhet pastaj milli misit, derisa plahet legeni. Jo të jetë legeni i fort brumi ke legeni, do të jetë i butë. Ta lej pak edhe ta shti nëpër tava dhe ta pjeki në temperaturë jo shumë të nxehtë, jo shumë të ftohtë, mesatar. Edhe hapet ballokumi dhe piqet vetë betiu gradualisht. Zonja Ade, ndyshe unë s'do doja të largohesha, do dua ta provoj një ballokume për të dhënë atë për të dhënë atë impaktin. Që duket shumë e shishme kjo ballokume. Duket shumë e shishme. Jo, një do ta provoj. Faleminderit shumë. Është edhe ngrohtë, duket që ka dalë sot. Fantastike. Ju lumshin duart. Ndjet aroma e gjalpit, fantastike. Ju lumshin duart. Faleminderit. Miq, unë do të vazhdoj të shijoj ballokume dhe atmosferën e bukur që na ofron qyteti i Elbasanit dhe bashkë do të ritakohemi si gjithmonë në rubrikat e tjera. Mirupafshim. Fantastike.